Ja, ata që me i pa më shumë, jo. Sa? 20 vjetë që nga bon. E? Qure tash, nuk o duf më konë që kjerë Mitrovicë. Ta e kanë bo. Jo se jë mërdhëcëm, se për shumë që ka jenë ka bojnë. Dita e hënë është njëra ndër ditët, ku na këthem pas në kodë, na bënd të kujtojmë rezistencën që pati populli kosovar ka shi forcave paramilitare serbe. E është dhimbshme që edhe sot në Hagë gjinden ish-krerët e ushtrisë shërimtare të Kosovës. Se sa po i mungojnë ata, do i pyesim qytetarët. Jo, bre, se s'ka shkin pas, asa ta që me bu. Sa s'kishin pas që me bu? Kur gjë që me bu, ata armë dorë si kanë. Kur gjë, jo. Jo, mërë, ka, e kemi tash institucionet, ushtrinë, policinë, gjitha këto tash. Kemi të bëjmë e nësi institucionet, s'ka më me... Si... Apo në mungar ashtë në pashin shto të? Po, më do këtë kohë në dje, ka najtë pak. Po, ama për situatën në beri? Pa ja, tash... Ka, është ka ndodhë, diçka është bo ndrimi, qeveris tash... Në ka marrë shumicën dhe bën ajtë qka të bën. Mundëmi me herën tjetër kulvëtojmë, mos me adhonë votat nëse ka punu, keqë edhe... Në zgjedhëm të tërkën. Ja, ata që me i pa më shumë, jo. Sa? 20 vjetë që nga bonë. E? Qure tash, nuk o duf më konë që kjerë Mitrovicë. Ta e kanë bo. Kushe ka bo? Që ta? Komunistat. Kushe ka bo? Kushe ka bo? Shqipnia krejt, Serbia krejt, 50% nga këtu. E, hashim po që apo nga mungën që të dhe? Ja, më në shumë. Normal që i mungën. E, hashim po që? Po nëse është i Kosovës, ashim, ashim, mungon. Ma që pari i bëjt falë të gjithë ka të qenë aty në Burg, në Hagë, edhe pse se kanë merituë, po e kanë di që një ditë Evropa do t'i mashtroj. Se Evropën, gjithmonë Evropa, popën shqiptar dhe kombi shqiptar në fund me kanë traltu. Përmëndari për presidentin, dhe me thonë, dy kra përmëndar dhe me thonë këtë të mungon, se sot na dimë se në Evropën në botë është edhe pamja. Dhe urësia. Presidenti tha që e ka një, unë personisht përfolje për një president të cilin i ka mungu edhe i mungon popullit shqiptar. Se një president që e ullë kryet, ose një burë, ose një grut që e ullë kryet për tokë edhe këshirë, së kërë këta që jënë sot, është munges e një president që, është, që nuk është tha që në mesin tunë. Se ta ata në veri zhjithë shumë letë. Ma mjë thurë klasës. Jo se jë mërdhëcëm, se për shumë që ka jenë ka bojnë. Qka jenë ka bojnë? Qka jenë ka bojnë, pa të 30 plegosën, në padesin neve. A me ndaj që i shkon një me konë i shkrerë në Kosovë, në kishin një mund në esen me konë atë ato? Ku shkratë? I shkrerë, pashin po që ka dhërë. Se di, po më duke të është punë e ty në që e kanë lënë të i qëtë. A ta kanë kaja? Po, kushërë nuk e di, me njerëz, me em në sunë flasë, se di cilë është. Këta që ka bënë gjënë të nga nuk o kërkurë kështu. Në rëmen mu qurë me tarë në vend tënë, me botë tënë ato të zesave, apet me në lëngë nga bim. Në kërë që herë, ava. Se në për mundurin? Se që, i kemi kurën e kemi atë mirë ashimi. Ashimi ka bënë, ka në shkurë të një pas të zesë për Kosovë. Qa ka bënë ashimi, kërë që s'ka bënë. A kësh mujtë me në një munaj qëka? Sa në dhjo, kësh mujtë Më një me e më që kuja, në shtë që më da. Kërë ka shku e ashtë zionë, hashimi me më stafën. Kërë të ka shku. Aja kështë në shku, që ka shku. Që të përgjë për shkinë. Apo i mungojnë Kosovës e shkrerë, hashem pa që ka dreveselje, për situatën që u kryu më beri. Ja, ja, përveri, jo, përveri, hashima, tata, dok, ja, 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 ja. Mungojnë muë, a di pëse, Se më vjen i natë i më ma gjiku, së është shqiptari jemi. Pa zbo gabi maj, për gjikoj une. Une për du me gjiku. Jo aj për qeni atje. Qaq. A i shdosht me kon hashimi e ka dreveselin Kosovë? Si? A i shdosht me kon hashimi e ka dreveselin Kosovë? Për situatën që o kri... Aja, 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 shqetëm, qërëm, për situatë që na e këtrima. Jo këtrima, jo jo, bëf pa më fërë shpreje, bëf pa mu ka jem sa dushë, ka me përgjit që të shmë të shmëjnë, përgjit njësu, e darëm këtë dushë asje. Vede, ku shqiptari, se zdi që ka dhe u.